Përshëndetje shikuesve nderuar, jemi rikthyer me emisionit aktual dhe po lajmërohemi nga Soma Book Station këtu në afërsi të sheshit Gjeshka Skënderbeu në Prishtinë dhe në këtë ditë dimi me temperatura minus dhe me borë që po bie jashtë, ne do të flasim për një temë mjaft interesante dhe rëndësishme për një pjesë jo të vogël të banorëve të Prishtinës, të cilët e shfrytëzojnë ngrohjen e ofruar nga ndërmarrja publike Termokosi Shoqëria Aksionare këtu në Prishtinë. Do të flasim për mungesën në disa vende të ngrohjes nga Termokosi dhe ofrimin sipas qytetarëve të ngrohjes jo shumë cilësore, por njëkohësisht do të flasim edhe për aspektet e tjera operative të punës që e bën Termokosi dhe për procesin, projektin e kozionimit mes Kekut dhe Termokosit. Gjitha këto do të diskutojmë me dy të ftuarit e mi. Afërdita Uka Fizullau, nxëdhënësin e Termokosit në Prishtinë. Përshëndetje Afërdit. Dhe vjen aktual dhe me Luiz Gjimeni, drejtorin ekzekutiv të Termocentralit Kosovë. Por para se më nis, e thrasim Rinorin me na shërbim nga një kafe, sepse në emisionin aktual ja kena bërë si zakon që mysafirët në gostisnë nga një kafe në mëngjes. Për çka e Macchiato vogël. Muni amerikane. Derisa t'i bëjnë kafet të janisin, domethënë, si është situata me ngrohjen që ofron Termokosi? Ditëve të fundit kemi pas temperatura me vërtet ulta dhe jo pak qytetarë në rrjetet sociale janë ankuar cilësinë e ngrohjes, disa kanë thënë madje që edhe nuk ka ngrohje fare këtë ditë stofta. Çdo ankesë që ka ardhur ditën e hënë për ngrohjen me cilën i furnizojmë ne mbi 13.000 konsumatorë të Termokosit, ka qenë arsyeshme. Ne kemi dalë publikisht me një komunikat dhe kemi njoftuar opinionin e gjerë veçantë konsumatorët tanë se për shkak të ndërprerjeve të energjisë elektrike që kanë ndodhur në pas mesnatës ditës së diel, dikon ka ora pas orës 12:20 minuta deri në orët e hershme të mëngjesit ka pas ndërprerje totale të furnizimit me energji elektrike për Termokosin. Do thotë sipas si Termokos na është ndërprerje energjia elektrike. Ju kanë treguar pse kanë ndodhur? Nuk ka pas kur fal paralajmërimi. Do thotë sipas vlerësimeve, sipas njoftimeve që kemi marrë nga ekipet tona dhe nga Keci, ka ndodhur një djegje një kabloje me të cilën furnizohet Termokosi. Ajo kablo është veçanti, është domethënë furnizuese vetëm për nevojat e Termokosit. Po, djegja asaj kabloje ka ndikuar edhe në djegje në një ndërprerje në trafon Prishtina 3 që ndodhet në afërsi të Kecit, ndërtesës së Kecit. Kanë reaguar fatmirësisht ekipet e Kecit, megjithatë nuk kanë arritur të evitojnë prishjen, megjithse furnizimi me energji elektrike është rikthyer dikun pas orës 6 mëngjesit. Prap ka pas disa ndërprerje, 2-3 ndërprerje të kohapaskueshme deri në orët e mesditës kur është evituar kjo prishje dhe kjo ka ndikuar në çrregullimin e furnizimit me ngrohje dhe disa probleme dëmtime në përpajisje të në. Kjo prishje, kjo havari të elektrike saka, i ka lënë ftoft klientit të sa për ty në dhe më thënë, a keni informata cilat zona kanë mësu dhe më thonë, apo gjithë dhe më thonë? Në fakt, mbi 13.000 konsumator nuk kanë pasur fare ngrohje, që nga mesnata e të dielës dhe të thëtë, deri nga mesdita e ditës së hënë, dhe thëtë dikur pas orës 2 ka filluar furnizimi me ngrohje, por derisa është stabilizuar është nevojitet pak kohë për shkak se ka shkaktuar shumë çrregullime të dhe dëmtime në disa pajisje në sistemin e kogjenerimit përkatësisht në stacionin për pranimin e nxehtësisë nga Keku dhe disa shpërthime në rrjetin e ngrohjes të qytetit. Sa kohë është e komenuar, domethënë kjo punë mu rehabilitu, kjo pjesa me anisme punu pa pengesa, se sa di, në tetor keni pas edhe në shtator dhe mujt tjerë keni pas keni bërë disa planë për sa janë duke ju them ashtu, sa janë duke ju ngadalësu në ofrimin e shërbimit për qytetarët të një ngrohje cilësore, me gjithë investimet që janë bërë dhe me gjithë se ne posedojmë një rrjet të stërvjetruar të ngrohjes që daton që nga vitet e 70-ta, kur ka filluar funksionimi ngrohtoria qendrore si kompani për ngrohjen, furnizim me ngrohje, pra një pjesë e konsiderueshme e rrjetit është ende stërvjetruar, megjithatë ne kemi arritur stabilizojmë furnizim me ngrohje në saj për realizimi i projektit kogjenerimit që nga viti 2014 normalisht fal ndihmës pa kursyer të Kekut, cilët e kemi bërshti falenderojmë vazhdimsi për një bashkëpunim të shkëlqyer që kemi si dy kompani vendore. Kemi pasur një furnizim cilësor dhe me ngrohje të mjaftueshme gjatë gjithë sezonave ngrohëse që nga viti 2014, por në çdo çrregullim i furnizimit me energji elektrike në veçanti këto ndërprerjet e pa paralajmëruara janë shkatruese për sistemin e ngrohjes.
Po, do të flasim edhe për rrjetin edhe për këto ndalesat e paparalajmërimit, por të bisedojmë edhe me Luizin, drejtorin ekzekutiv të Kosovës B, Termocentralit Kosovë B. Na shpjego pak, them ashtu me gjuhë thjesht shqipe, si funksionon kogenerimi mes kekut dhe termokosit, si përfitohet domethënë ngrohja me avull. Edhe sa është e vështirë me majtë këtë punë në rregull, domethënë këtë furnizim, se po e shohim një kabull i rrymës, po shkaton probleme, domethënë teknikisht në kontekstin profesional. Si funksionon ngrohja? Shikoni, vetë projekti i kogenerimit, i cili është projektu gjatë vitit 2013 dhe është instaluar dhe është lëshuar në punë për në funksion gjatë vitit 2014. Si proces është i ngjashëm me procesin e prodhimit të energjisë elektrike, në këtë rast ne prodhojmë energji termike. Për termokosin, si energji termike, ky proces nuk përfundon në fazën e fundit, po është një hap para fazës së fundit të prodhimit të energjisë elektrike, që në fakt i bie është energji termike. Në fundit ne prodhojmë energji. Energjinë elektrike ja shesim kecit dhe energjinë termike ja ofrojmë si shërbim termokosit. Mund të them që vetë dizajni edhe projektimi i këtij projekti, i cili është dëshmuar sot që është një projekt jashtëzakonisht i rëndësishëm për qytetarët e Republikës së Kosovës, është jashtëzakonisht i sigurt dhe mos them 100% i sigurt që termokosi do të ketë furnizimin prej kekut. Keku është dëshmuar realisht, është dëshmuar që është një kompani stabile e cila po dëshmon ditë për ditë që i ofron qytetarëve të Kosovës energji, pavarësisht energjinë elektrike apo energjinë termike, ajo është energji që të dyja i ofron, e për që të dy energjitë këta qytetarë ndihen komod. Sepse ne, domethënë popullata gjanë që nuk e njeh teknikisht të shprehje, jemi domethënë ngrohje me avull. A është me avull kjo termike? Po, ngrohja me avull është e vërtetë që është energjia termike është avull, domethënë thjesht nuk shndrohet në energji elektrike, po i mbetet në energji termike që është avull. Avulli prodhohet në kaldatë e termocentralit, siç prodhohet për të prodhuar energji elektrike, prodhohet edhe për të prodhuar energji termike në këtë rast. Edhe kjo, me që ky projekt është instaluar në të dyja njësitë e termocentralit Kosova B, të cilat mund të them që sot është bërë probabiliteti është më i madh me bo aksident se sa me mbet pa energji termike. Domethënë në çfarë do lloj rasti, në çfarë do lloj situate, njëra prej njësive gjithmonë është e gatshme për të dhënë këtë shërbim. Do të thotë, nëse ndalet ngrohja në termokos, nuk ndodh për shkak të furnizimit, por mund ndodh për shkak të rrethanave tjera. Si për shembull, prisha një kabull të rrymës që furnizon keci termokosin. Që nga dita e futur të kogenerimit, këtij projekti realisht unë nuk mbaj mend. Domethënë që furnizimi nuk ka mund të realizohet për shkak të shpjegoj edhe zonja deri tash me problemet në rrjetin sekondar, qofshin ato nga ndërprerjet e energjisë elektrike apo qofshin ato probleme teknike të tyre, domethënë por nuk ka ndodhur asnjëherë që mos ta furnizojnë termokosin me energji termike nga termocentralit, nga ajo që është e dizajnuar. Kthehemi tek ato ditë, domethënë fat që ka qenë një ndërprerje pa paralajmëruar e rrymës. Nga kecit e kjo tash sikome shkurt është të puna të shetutje, ka një remu, e keni thirrë, për të ndodhë prishe, domethënë, si ka shku komunikimi, sepse nuk është thjesht me pas ngrohjen termokos, po edhe për 13.000, 12.000 e sa ambishtri dhe rreth 1.800 nëse s'ka bëj biznese. Normalisht ne për çdo shqetësim tonë, për çdo ndërprerje, se nuk është hera e fundit as e para që ka ndodhur një ndërprerje e tilla për paralajmëruar, ne kemi njoftuar edhe Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, edhe në mënyrë të shkruar kemi ngritur shqetësimet tona për këtë ndërprerje pa paralajmëruara për shkak se përshkaktojnë probleme të mëdha përveç në destabilizimin apo që rregullimin e furnizimit me ngrohje, por shkaktojnë edhe dëme në pajisjet e ngrohjes, të cilat janë shumë të kushtueshme. Vetëm projekti i kogenerimit
problemi deri më tani ka kushtuar mbi 37 milionë euro, të cilat janë para donatorëve, taksa paguesve të huaj, qeverisë Kosovës dhe Komunës Prishtinës, të cilat janë investuar për funksionalizimin e këtij projekti, pra dhe ato rrezikohen seriozisht nëse do të kemi ndërprerje destabilizim të vazhdueshëm të energjisë elektrike deri më tani. Përveç tjerash, ne kemi ngritur shqetësimin tonë nëpërmes shkresave zyrtare edhe në raport me Kecin. Kujtoj se tani më është duke u përgatitur një takim menaxhmentit të lartë të Termokosit dhe Kecit për të shqyrtuar këto probleme, për shkak se nëse do të kemi probleme të tilla edhe në të ardhmen, rrezikohet seriozisht funksionalizimi. A keni marrë përgjigje diçka zyrtare në sqarim ka Keci lidhur me këtë dhe nëse flasim në terma ekonomik, çfarë dami përveç rrezikimit 37 milionë dhe investimit, çfarë dami ka shkaktuar tek pajisjet e Termokosit aty në Dardani, domethënë, se thotë janë djeg disa kablo, disa kabloja është dëmtuar, pra është djegur automatikisht edhe ndërprerësi, mes cilët lidhet ajo kabloja për të furnizuar Termokosin me energji elektrike. Ato janë përgjegjësi e Kecit, pra menaxhimi dhe mirëmbajtja e kësaj kabloje, sado që në opinion ka dalë se ne është aset i Termokosit, ajo ne asnjëherë nuk e kemi menaxhuar, nuk kemi qasje në atë stacion të energjisë elektrike, nuk lejohet hyrja e punëtorëve tonë ato në asnjë mënyrë, ajo nuk mund të konsiderohet aset i Termokosit përderisa ne nuk e menaxhojmë dhe nuk e mirëmbajmë atë kabll apo çfarë do qoftë ajo pajisje me cilën furnizohemi me energji elektrike. A ka shkaktuar një dëm brenda, domethënë Termokos na tregon pak edhe cili është niveli i dëmit. Është dëmtuar një hermetizues, ka pasur disa shpërthime në rrjetin e ngrojes, disa pajisje janë rrezikuar, por është dashur ndërhyrja me njëhershme ekipeve tona për të ndalur valvulat, për ndalur rrobullin që ka ardhur nga Keku, për shkak se në momentin që është djegur ky hermetizues janë aktivizuar alarmet e zjarrit, kam qenë pranishme në atë moment dhe sinqerisht jam friksuar shumë, për shkak se ka qenë një volum aq i madh i avullit sa disa qytetarë që kanë kaluar ndaj pari janë dalur duke menduar se është duke Termokosi është përfshirë nga një zjarr i madh. Ka qenë një situatë paniku. Ta shërojmë pak në terma më thjesht hermetizuesi, çfarë është dhe si mund me shkaktuar mungesa e rrymës, domethënë zonja Fërdita tregoi se e ka shkaktuar një rrezik aty. Po mendohem teknikisht po mendohem. Mundësia që në raste të jashtëzakonshme mund ndal pak furnizimi ose thjesht në pezullu dhe një moment dhe sa të rregullohet. Shiko, kjo që ka ndodhur që po mundohem me kuptu faktikisht futet në procesin termodinamik, i cili realisht në momentin e ndërprerjes ku nuk funksionojnë valvulat dhe nuk funksionon qarkullimi i ujit të ngrohtë, atëherë ai ujë akumulohet në një enë nën presion, e cila me rritjen temperaturën që e ka të grumbulluar dhe të akumuluar faktikisht rritet dhe presionin. Në momentin që rritet dhe presionin, atëherë çish arritet, me sa kuptova, faktikisht ka ndodhur deri tek një dëmtimi, një posthici, një linja apo një rezervuar i vëmvarë çfarë ka qenë, të cilën më pas ai presion e kanë shkarkuar nëpërmjet atij dëmtimit aty posthici, i cili ka liru presionin e vet dhe ka dalë ujë. Normalisht ajo është temperaturë bikon rreth 100 kusur gradë, që i bie faktikisht shumë e lartë, dhe rrezikshme. Normalisht që çdo temperaturë, domthonë faktikisht ka dhe presionin dhe normalisht që është përmban rrezikun vetvete. Kjo është si koncept, si proces teknologjik çfarë ka mujt me ndodhur aty. Në momentin që ndërpritet energjia në një proces termodinamik, realisht ai proces bllokohet në atë moment sepse nuk funksionon sipas procesit dhe arrin deri tek rritja e presioneve dhe deri tek shpërthimi ose dëmtimi i posticave në vendet ku janë të lidhura dy nije. Më thonë, një kablo, ta quaj ashtu në krahasim me investimin edhe me punën që bën Keku Termokosi, ka mujt me shkaktuar një tragjedi atë, domethënë. Po njëkohësisht duke u ndërprerë edhe ngrohen qytetarët. Që ta kuptojnë qytetarët, është edhe më thjesht për t'ia ofruar pak më logjik në aspektin më thjesht kur nëse kemi ato stupat të shtëpiat të cilat kanë në vetvete të ngërthyme edhe në zemje, kaldon, domethënë thjesht atëherë në momentin që ndërpritet energjia elektrike, faktikisht energjia ekziston aty,
Dhe patjetër duhet lirisht të qarkullojë, kështu që nëse nuk qarkullon dhe nuk ndërpritet temperatura, atëherë do arrihet deri në eksplodimin e aty kaldoja, asaj kaldoje të vogël të cilin e ka brenda të inkorporuar. Rreziku më i madh se më lejohet sipas ekspertëve tanë dhe inxhinierave tonë që janë me përvojë shumë gjatë në Termokos, rreziku më i madh ka qenë problemi që ka mundur të shkaktojë në dëmtimin e softverit, i cili është instaluar në Termocentralin Kosova B, për instalimin dhe funksionalizimin e cilëve është dashur të arrijnë ekipe të specializuara nga Gjermania për shkak se ne nuk kemi ekipe të tilla, një dëmtim i një softverit të tillë do të kishte mosa shumë dëmtuese për funksionalizimin e këtij sistemi. Do të thonë, sikur të ishte prek edhe softveri, do të thonë kishin pas një rrezik që ndoshta këtë dimë ta mundsojnë ose ndoshta në mënyrë emergjente të kalojnë mazut, Po, sepse këta softver janë faktikisht softver unik. Domethënë nuk gjenden në tregun e lirë, janë special të ndërtuar dhe të projektuar vetëm këtë proces teknologjik. Që do të thotë, nuk kupton ajo që realisht për riparimin e tij duhet të drejtohemi prodhuesit atje në mënyrë që ta rikonfiguron dhe ta vënë në funksion prapë. Domethënë, nuk është një softver i thjeshtë që mund të kuptohet se një aplikacion është pak më i gjerë se sa. Ju si profesionist dhe si ekspert i fushës në fjalë, në rast një prishje tillë, sa do të kishte zgjatë riparimi ose cilat do ishin ato pasojat? Sepse tash ju duke prodhuar keni instaluar stacionet që quaj ashtu atje të energjisë termike apo ta unë. Çfarë kishte shkaktuar? Po ne kemi atë pjesën tonë faktikisht që neve në takon si kek edhe ne kujdesemi për pjesën tonë ato të cilën e kemi si kek dhe realisht ne jemi të përgatitur në çdo rast edhe në çdo situatë që çfarë do lloj situate që ndodhemi që ta kryjmë problemi sa më parë që është e mundshme, që nuk kupton realisht asnjëherë nuk ka një kohë caktuar, sepse problemet nuk janë të ngjashme. Gjithmonë janë të ndryshme. Po ajo çka ne e kemi marrë këtë punë parasysh para se me implementu këtë projekt, është që e kemi inkorporuar në dy njësitë dhe në çfarë do lloj që të ndodhe njëra problem, domethënë tek njëra njësi, ne kemi hapësirën e duhur që punojmë në mënyrë për ta rehabilituar dhe për ta rregulluar në mënyrë më të qetë, më të ngadalshme në kuptimin e streseve, të kalimit të streseve dhe që nuk kupton realisht varësisht prej problemit që mund të shfaqet tek ne në Termocentral ka probleme të natyrave të ndryshme, të cilat nganjëherë të jashtëzakonshme të marrin edhe me mujtona zgjidhja e tyre, por ato çka janë më të frekuentueshme, po them kështu në atë kuptimin e fjalës, ato janë brenda 24 orëve ne i zgjidhim problemin. Duke pasë pa kek nuk mund të ketë grojë Termokosit, ju pyes tash për prodhimin e rrymës. Sa po prodhon rrymë, apo ka probleme kekun prodhimin e rrymës? Si është situata në këtë moment? Realisht po. Na kemi edhe atë përgjegjësinë kryesore që është edhe prodhimi i energjisë elektrike, faktikisht për të cilën edhe jemi të licencuar. Ne sot operojmë përputhje me bilancin elektroenergjetik të Kosovës, i cili për momentin janë në operim dy njësi termocentralit Kosova, të cilat prodhojnë rreth 300 MW dhe dy njësi të termocentralit Kosova B, të cilat prodhojnë rreth 540 MW, të cilat në total i bie rreth 800 MW prodhim energji elektrike nga termocentralet e Kosovës, ose në këtë rast nga korporata energjetike e Kosovës, sepse dhe kjo është ajo kapaciteti jonë maksimal të cilën ne jemi të thirrur për ta prodhuar dhe ato jemi duke bërë. Çfarë po ndodh pra, domethënë lagja Mati, Niku jetojnë në disa lagje të tjera të Prishtinës, nuk po kanë rrymë, domethënë po ndodhin avari. Pastaj edhe kjo largimi i ardhja rrymës mund të shkaktojë dëme siç ka shkaktuar të Termokosi. Si ekspert, si është këtë çështje? Ju po prodhoni maksimalisht, ndërkaq rrymën e dërgoni tek Keci dhe në fakt Keku ka dy konsumatorë në këtë rast, domethënë ka Termokosin edhe ka Kecin. Pjesa për të cilën për shpërndarjen për distribuimin e energjisë elektrike dhe mbulimin e konsumatorëve të Republikës së Kosovës me furnizim me energji elektrike është përgjegjësia Keci. Në këtë rast, sepse të gjithë qytetarët dhe konsumatorët e Republikës së Kosovës kanë marrëdhënie kontraktuale me Kecin dhe ata duhet të ishin të obliguar të jepnin përgjigje dhe të shpjegonin arsyet pse në momente të caktuara apo në kohë të caktuara ka mungesë në disa lagje apo në disa zona ku me furnizim me energji elektrike. Përgjegjësia për furnizim të qytetarëve të Republikës së Kosovës bie mbi Kecin.
Edhe termokosit. Termokosi e ka pjesën termokosi e ka pjesën tjetër që këta kanë për mendova për furnizimin me energji elektrike të termokosit, se ky kabli absolutisht ata kur bëjnë, domethënë faktikisht njëkohësisht edhe këta kanë marrëdhënie kontraktuale me ata për furnizim se fundit dhe këta e pagojnë energjinë që e konsumojnë për atyre, edhe ata duhet t'i japin llogari dhe duhet të jenë kujdesshëm ndaj termokosit që në mënyrë që pajisjet e tyre, të cilat qarkullojnë ngrohjen, mos me mbet pa energji. Mirë. Kështu, apërtit, si është puna me rehabilitimin e rrjetit, domethënë, a punoni vetëm gjatë muajve të vjeshtës pranë verës, apo edhe dimrit, domethënë, edhe sa ju ngadalson kjo, a them ashtu në ofrimin e shërbimeve më cilësore për klientët e juaj? Normalisht rrjeti stërvjetruar i ngrohjes ndikon në cilësinë e ngrohjes, por ajo deri më tani që nga funksionalizimi i sistemit kogjenerimit është vrejtur kjo cilësi më adapte ngrohjes vetëm për lagjen Bregu i Diellit, në të cilën përveç shumë investime kundër shumë investimeve të mëdha që janë bërë në lagje gjithmonë ka pas përparësi është cilësuar si lagje me prioritet për investime në rrjetin e ngrohjes ashtu edhe pajisjet në përmes stacionet e ngrohjes që janë vendosura në për hyrjet e banesave kolektive, megjithatë nuk kanë ndikuar te një pjesë e ndërtesa pranë Bregut të Diellit. Është interesante një kolegët tanë inxhinier që janë me përvojë gjatë dhe me eksperiencë shumë të madhe në termokos, pra kanë kërkuar sqarime edhe nga konsulenca gjermane e cila është aktive. Kemi bashkëpunim shumë të mirë me ta në sa të këtyre projekteve që janë realizuar deri më tani në termokos. Përkundër disa ndërhyrjeve, intervenimeve, çdo gjë që ka mundur t'i bie ndërmend kujdo qoftë prej atyre përgjegjësve që angazhohen për këtë punë, nuk kanë mbetur pa u tentuar për të përmirësuar ngrohja për Bregun e Diellit. Është shumë interesante pse njëjta ngrohje pse nuk po ka atë. Është e njëjta ngrohje e cila i përcillet gjithë lagjes Bregu i Diellit. Objektet e reja banesore kanë një ngrohje të shkëlqyer. Objektet e vjetra kanë. Kjo mund, sipas ekspertëve tanë, mund të shpjegohet edhe me çështjen e rrjetit stërvjetruar të ngrohjes për shkak se në momentit kur rritet presioni nuk e përballon rrjeti për brenda, domethënë në infrastruktura e ngrohjes qendrore për brenda objekteve banesore, për shkak se janë të dëmtuara vertikale, sidomos ato që kalojnë nëpër banjë që për shkak të ujit janë zakonisht të ndryshkura, ato reagojnë shumë keq, ka shpërthime të ndryshme. Megjithëse ne nuk jemi përgjegjës për rrjetin sekondar të ngrohjes, pasi që ligjërisht përgjegjësia jonë institucionale përfundon tek mbyllësi nxehtësisë i cili është i vendosur në stacionet e ngrohjes, pjesa tjetër është përgjegjësia e konsumatorëve apo këshillave banesore ku ju. Nëse bën një pyetje për shembull, sa do të kushtonte jo më riparu rrjeti, por mos zëvendësu i ri, duke përfshirë edhe përfshirën lagjeve të reja si Kalendari, Emshiri, Dragodoni apo Arbria, Mati 1, Mati Çani, Mati Bregu i Diellit, domethënë kodra të rrimave, ndoshta edhe në pjesë kështu. Ta them ashtu ka fush Kosova, ka Ubilic. Ndoshta do të ishte shumë e paimagjinueshme ajo shifër, për shkak se janë shifra enorme, vetëm ta sillim një detaj, vetëm Komisioni Evropian para 2 vitesh në fakt ka ndarë një donacion mbi 11 milionë eurove për zgjerimin e rrjetit dhe rehabilitimin e rrjetës. Llogarit vetëm një pjesë shumë e vogël e rrjetës mund të rehabilitohet me këto mjete dhe një pjesë shumë e vogël e qytetarëve mund të përfitojnë nga zgjerimi, sado që kjo është një ndihmë shumë zemërgjere nga Komisioni Evropian, por sidomos gypat e ngrohjes, gypat magjistral, këta me standarde ndërkombëtare, me gjithat izolim janë shumë të kushtueshme. Është një sistem shumë i kushtueshëm, është edhe ngrohja qendrore është si shërbim është mjaft i kushtueshme plus pajisjet gjithçka. Asnjë prej tyre nuk prodhohet në Kosovë, gjithçka vjen nga jashtë. Një pyetje, kur thuaj rehabilitim, a mendon zëvendësim të gypave apo përmirësim të zëvendësim komplet me rehabilitim, ne kuptojmë zëvendësimin e gypave të vjetër, do të thotë keni mundur të shihni gjatë muajve të verës zjerrin e gypave të vjetër, të cilët kanë qenë shumë dëmtuar për shkak të amortizimit, përdorimi prapë që nga vitet e 70-ta dhe vendosja e gypave të rinj para izoluar, cilët pra janë në standarde më bashkëore, është edhe saltimi i tyre dhe gjithçka shkon sipas standardeve më të larta. Unë në vazhdimsi i kam inkurajuar dhe vazhdoj të inkurajoj të gjitha institucionet relevante, Termokosin, Komunën dhe Zyrën e Bashkimit Evropian, e cila ka qenë donatoria kuriozore faktikisht në këtë projekt. Të bëhet zgjerimi i rrjetës për të cilën ju
sa po folet. Realisht, sot nga 120 MW të instaluara, shfrytëzohen vetëm 70 deri në 75 MW maksimumin në pikun më të ftoftë. Domethënë 70 MW gjysma tjetër është rrend e pashfrytzuar për arsye sepse nuk ka mundësi me këtë rrjet cili është i shtrirë në qytetin e Prishtinës të konsumohet tonë ajo energji. Domethënë ka hapësirë edhe për kaq sa është instaluar me u zgjeru rrjetin në mënyrë që me u shfrytëzua ajo çfarë është instaluar në termocentralën. Një pyetje të cilës kishit mujt me përgjigje aty, nisim me ky, vazhdojmë pastaj me Luigi. Avulli apo ngroja termike vjen nga keku në termokos, nga termokosi shpërndahet tek konsumatorët, klientët. Si është puna e shpjegon edhe Luigi, por megjithëse nuk jam inxhinier me profesion për shkak të punës që e kryen termokos, në vazhdimsi e kam përcjellë realizimin e projektit. Avulli nuk vjen termokos, avulli përdoret në stacione për pranimin e nxehtësisë, që është e vendosur në termocentralin Kosova B, ku janë vendosur dy lloj boilerësh, nëse më të quajmë, avulli përdoret për të ngrohur ujin që shkon nga termokosi. Krehet si ujë ngrohtë në termokos dhe shpërndahet te konsumatorët. Mirë, atëherë i vjen kështu, ngrohja energjia termike ngroh ujin e termokosit, uji i termokosit pastaj i ngrohtë shkon te klientët. Pyetja ime është kjo. A ka mundësi që ndërlidhet edhe me pagesë tash, me çmim, a ka mundësi që klienti ta definoj për shembull, a do me mojt 22 gradë, a do me mojt 40, a do me mojt 35, a 27, sepse dikush e merr ngrohen më pak cilësore, dikush shumë cilësore, edhe çmimin e paguajnë një, domethënë 78 cent për ambistri dhe 93 cent për subjekte afariste. Domethënë nëse dikush e ka një banesë 100 metra katror, i bën me pagu dikon 78 euro për një ngrohje e cila mund të jetë shumë e mirë, detyrohet hapë dritare ndoshta ta largojnë nxehtësinë e tepërt ose të jetë mesatare ose mos funksionon fare si për shembull në bregun e diellit. Si e shihni këtë një pjesë bregut, si e shihni këtë Që kjo diskrepancë mes temperaturave të energjisë termike e cila po i ofrohet konsumatorëve tonë, që po normalisht dallime edhe brenda edhe nga objekti në njëjtën lagje, që më tepër dallim prej lagjes në lagje, do të tentohet të rregullohet me instalimin e mazëve të energjisë elektrike, të cilat do të vendosen në sajë të projektit me sfidat e mijëvjeçare, pra korporatës amerikane, me të cilën jemi në bashkëpunim të vazhdueshëm. Ekipet tona janë duke hartuar bashkëpunim me ekipet e MCC-s, pra duke hartuar planin dinamik, planin detaj për vendosjen e këtyre mazëve. Do të vendosen mazët tek të gjithë konsumatorët tanë, përmes kësaj do të mund të rregullohet pra edhe ai shpenzimi i energjisë termike. Për shembull, nuk duhet të përdor fare këtë dimën, ashtu do të jetë. Domethënë atëherë klienti nuk paguon për energji. Do të faturohet vetëm atë sa shpenzon. Do të ketë mundësia më e madhe e kursimit të energjisë termike dhe do të ketë hapësira ato për energji termike, e cila kursehet të shpërndahet te konsumatorët tjerë, të cilët nuk janë aktualisht të kyçur rrjetin e ngrohjes. Dhe më na plotsu, domethënë atëri bie që tek çdo klient i termokosit duhet vendoset maci. Atëri bie faktikisht edhe kjo është kur e kthen në aspektin tjetër, kjo është drejt kushtetuese faktikisht një qytetar të vendit. Domethënë ti do të paguash ato të cilën ti e shpenzon. Dikush ka ekonominë më të lartë edhe don me pas komoditet akoma më shumë, standardin më të lartë edhe don me pas komoditet më shumë, don me pas ngrohje më shumë, po dikush edhe bën edhe kursimet edhe atyre duhet më jam mundsu të cilat kanë menojnë se duhet bëjnë kursime dhe duhet paguajnë vetëm për ato të cilën e shpenzon. Sot zhvillimi i teknologjisë ka arrit në nivele të larta për të cilët e mundson edhe këtë proces edhe njerëzit, por është projekt i cili normalisht kërkon investim. Kur po folim për tarifat që diskutojmë, domethënë edhe si po shkon inkasimi, e di që në kalumin ka pas shumë borxhe ndaj termokosit kur ka funksionuar mazot, edhe ka qenë kosto lart. Tash a janë duke paguar në rregull klientat shfrytëzimin e ngrohjes dhe çka ndodh? Si shkyshni ata që nuk e paguajnë në rregull ose nuk e paguajnë fare, se përmendet vertikalin, ajo do të më qenë për çdo njësi ajo kyçja, shkyçja. Tash nëse 1% nuk e paguën e kanë për le të themi 2000 euro, 3000, a nani këtë hymin, si përdorni këtë mundësitë juaja për mi
jo mi dënu, po me kërku drejtën e imi dhe me thonë inkasim, tek ata që nuk pagujnë. Sado që një impuls shumë të mirë vitjes së shkollës inkasimit të cilën vitin 2017 ka qenë mbi 13% më lartë, në fakt vetëm tyrat kanë qenë më të larta 13% në vitin 2017, sado që një impuls shumë të mirë vitjes së shkollës inkasimit ka dhënë implementimi i ligjit për faljen e borxheve publike, sa e cilit ne kemi arritur marrëveshje me mbi 4.500 konsumatorë dhe janë falur dikon mbi 4 milion euro borxhe vjetra, pra cilat sipas ligjit ka qenë deri në fund vitit 2009, ndërsa nga viti 2009 tek këtej është dashur të riprogramojnë atë pjesën e borxhit. Pjesa më e madhe e konsumatorëve, një pjesë e konsiderueshme ju është përgjigjur pozitivisht kësaj mundësie që u ka ofruar ligji. Megjithatë, prap shumë vlera e borxheve që kanë mbi 13.000 konsumatorë ndaj termokosit është shumë e lartë, është mbi 16 milion euro borxhe që nga pas lufta do të deri më tani, nga se një pjesë e madhe e konsumatorëve tanë mirërisht sado që jemi pjekur në vazhdimsi të bëjmë një fushatë vedistuese për qytetarët me apele të vazhdueshme që të vinë të përfitojnë nga mundësi që ofronte ky ligj. Një pjesë e madhe e tyre kanë keq kuptuar, kanë menduar se ato borxhe ju shihen automatikisht dhe nuk kanë ardhur në termokos, kanë ardhur ndoshta me vonesë pas skadimit të ligjit dhe kjo ka qenë e pamundur atë ty në marrëveshje kontraktuale. Kemi një pjesë konsiderueshme të konsumatorëve të cilët janë shumë të përgjithshëm, janë shumë të rregullt me pagesën e faturave të ngrohjes. Një pjesë e tyre arsyetore ende në atë kohë kur termokosi ka operuar me mazut dhe nuk ka arritur të ofrojë ngrohjen e dëshiruar në banesat e tyre dhe në emër të atyre problemeve ende vazhdojnë të grumbullojnë borxhet e tyre. Nëse shikojmë mënyrën operacionale, sa janë shpenzimet ta themi sezonale për termokosin që t'ju ofroj të gjithë dhe më thonë klientëve të vetë në rrymën. Edhe ky sigur të paguaj ky borxh për 16 milion dhe për një periudhë sa vjeçare do ju kishte mundësuar juve mos me mendu për mungesë për shembull të prapë është mjaft një shërbim i kushtueshëm për shkak se fillimisht vlen të ceket se gjithë qytetarët para fillimit të projektit kogjerimit kanë menduar se avullin ne nga keku e marrim falas. Po, asgjë nuk ka falas. Normalisht. Ja, absolutisht çdo energji, normalisht edhe keku i ka shpenzimet e veta. Energjia askund në botë nuk gjendet falas. Është një nga shërbimet më të kushtueshme, edhe më të kërkume. Për fund, se jena gati ka fundi emisionit, kisha pas se një pyetje të dyve, ty si zyrtari termokosit, ty si eksperti i fushës dhe drejtori të Kosovë, në qoftë se cilat janë cilat janë lagjet prioritare të përfshirjes në ngrohje dhe sa muhet me zgjatë për shembull ose si përcaktohet cila lagje ka më kyçe parë ose cila e dyta kështu me radhë, edhe për Luigjin më thonë si ndikon zgjerimi i rrjetit. A do të thotë se ju do të më prodhu më shumë energji termike edhe si ndikon kjo te ty? Ja nisim me ty afërdit dhe vazhdojmë. Më tonë lagjet e reja në rrjetin. Ose aktualisht termokosi operon. operon. Mos harrojmë edhe këto që nuk kanë, edhe ato faktikisht e ngarkojnë kekun me rrym, me prodhim. Aktualisht termokosi operon 4 lagje të urbanizuara të qytetit, lagjen Qendër, Ujpiona, Dardania dhe Bregu i Diellit, ndërsa kemi plan, do të thotë që të shtrihet rrjeti në sajt të donacioneve që kemi marrë nga Komisioni Evropian dhe nga Qeveria Gjermane në përmes Bankës Gjermane për Zhvillim, që rrjeti të shtrihet edhe në disa lagje, në 2 lagje të reja faktikisht. Për shtrihen e rrjetit në lagjet e reja paraprakisht bën studime fizibiliteti. Kushdo qoftë donatori që ofron mjete për zgjerimin e rrjetit të ngrohjes, paraprakisht kontrakton një kompani konsulente e cila vjen bën matjet e duara dhe ato studime se ku ka mundësi zgjerimi të rrjetit të ngrohjes. Komisioni Evropian ka dërguar para më shumë se 2 vitesh, ka dërguar një konsulencë në Kosovë, ka qenë ekspert i tyre, ka bërë gjitha matjet e duhura në terren dhe sipas tyre matje dhe studimeve që ka bërë ai, ka dalë se zgjerim të rrjetit të ngrohjes aktualisht mund të ketë në një pjesë të lagjes Matinik, përkatësisht për rreth rrugës kryesore, rrugës B, disa objekte banesore do të kyqen rrjetin e ngrohjes. Duket ato vëshën kyç disa prej tyre. Disa prej tyre janë, por jo të gjitha që kanë qasjen rrugën kryesore do të thotë. Një pjesë e lagjes Kalabria, pjesa është quajtur tek banesat e arabëve, edhe atje do të përfitojnë
përfitojnë një numër i madh i ndërtesave kolektive, por jo të gjitha. Është të përcaktuar me planin cilat do të përfitojnë, do të detajzohet muajve të ardhshëm. Do të përfitojnë edhe disa objekte të vjetra në qendër qytetit, cilat nuk kanë qenë të kyçura në rrjetin e ngrohjes qendrore për shkak se kanë qenë objekte shumë të vjetra, nuk e kanë pasur të instaluar sistemin e ngrohjes qendrore për brenda objekteve. Disa institucione, teatri kombëtar, do të jetë shkolla në Frashëri, stadion, do të jetë një qevja afër stadiumit të Prishtinës. A mund më përfshihet shkollat edhe institucionet arsimore, sepse është marrë vendim që mos me pas më ngrohe me çmër. Aktualisht nuk mund të ketë përfshirje gjitha shkollat, për shkak edhe shtrirjes gjeografike të tyre, pasi që nuk kemi të shtirë rrjetin e ngrohjes. Ne interesi jonë pra është të shtrim sa më shumë rrjetin e ngrohjes. E përmendi edhe Luigi se aktualisht Kekun ka kapacitete më shumë për na ofruar. Ne tani më jemi duke aplikuar tek donatorët, jemi në kontakte të vazhdueshme me donatorët për dyfishim të kapaciteteve. Do të duhet gati ndërtimi edhe i një rregullimi i një sistemi gati se i njëjtë me projektin e kogjerimit e Rimatane, gjithçka gati se e njëjtë për realizimin për të marrë edhe kapacitete të tjera që aktualisht mund të marrim nga Keku. Targat është sa duhet ju më angazhu si Kek për me prodhu energji termike për me ia dhënë edhe rrjetet zgjenum të konsumatorëve. Po Gjergj, fillimisht duhet ta cek edhe një gjë që është jashtëzakonisht e rëndësishme edhe domethënë është temë e kohës të cilën ne po jetojmë këtë farë periudhe. Domethënë me projektin e kogjenerimit është largu një tymtar prej qytetit Prishtinës. Domethënë është largu një ndotës i cili realisht ka bërë jashtëzakonisht ndotje në qytet për arsye sepse është përdor mazuti. Domethënë thjesht në atë kuptimin e fjalës. Ajo në qovë se rrjeti do të zgjerohet, për të cilën ne kemi shpreh gatishmërinë edhe faktikisht kemi inkoraju edhe më herët. Tek ne, përveç angazhimit normal për ditëshëm nuk ka asnjë lloj impakti tjetër, domethënë përveç se nuk e çojmë atë energji, nuk e transmetojmë si energji elektrike, por e transmetojmë si energji termike. Po kjo kalkulohet edhe jemi në rregull. Për neve është me prodhu energji. Domethënë tani ai ofrojmë termokosit më shumë apo kecit më shumë, domethënë është nuk mbaret prej nevoja. Realisht energjia termike është më e mirë për arsye sepse nuk bëhet konvertimi i saj. Para mendoni që energjinë elektrike njerëzit të cilët e përdorin për ngrohje, keni parasysh që nga energjia termike shndrohet në energji elektrike, prej energjisë elektrike më pas prapë shndrohet në energji termike. Në rastin e termokostit, domethënë kemi një hap më pak, sepse edhe ajo është humbje, shndrrimi i energjisë është humbje, kështu që për neve është vetëm pozitive. Nëse të gaboj 34% ka ulë përdorimin e energjisë elektrike për ngrohje. Po gjithsesi kjo është një temë është një temë tjetër, po si neve nuk na shkakton të losh. Nuk na shkakton. Me këtë përgjigje dhënë nga Luigi, du më falenderoj të dyve edhe ty, Afrodita të Luigi për pjesëmarrjen në aktual. Shpresoj që ju keni shpjeguar qytetarëve pak a shumë pse ka ndodhur ndërprerja dhe se si funksionon kogjerimi. Shikues të nderuar, ka për emisionin aktual i lëndëm sot nga Soma Book Station dhe biseduam për një çështje mjaft rëndësishme gjatë muajve të dimrit pa ngrohjen që ofron Termokosi. Unë tani juftoj që qëndroni me programin e televizionit publik Kosovës, konkretisht kanalit të 3 dhe më mbeti nga Gjergji.